Më gjas përshëndetje për gjithë shikuesit, ridakohemi së bashku këtëherë me hapësirën informative të orës 8 këtu në Report Televizion dhe ndajmë së pari ngjarjet kryesore. Komisioni Politikës Jashtme të Parlamentit Evropian miratoi strategjinë e re të zgjerimit duke kushtëzuar Serbinë në procesin e ndërsimit. Dokumenti ndryshon mënyrën e vendimarrjes me shumicë dhe jo unanimitet, ndërsa negociatat me vendet aspirante thuhet se procesi duhet përmbyllur brenda dekadës. Pasi dorëzoi qeverisë shqiptare Progres raportin e Komisionit Evropian, ambasadorja Hochmann paralajmëroi më shumë monitorim nga BE. Qeveria e komentoi si pozitiv raportin, ndryshe nga opozita që listoi vetëm kritikat. I ftuar në emisionin Kontrast, deputeti i Partisë Demokratike Belind Këliçi ka shuar zërat e shumtë se ai do të jetë kandidat për Bashkinë e Tiranës, duke thënë se nuk e aspiron dhe se do të vazhdojë të bëjë opozitarin në postin e deputetit. Në një intervistë ekskluzive për Report Televizion, vëllai i autorit të masakrës në Klos rrëfen se kërkuan që vajzën e shtëpisë ta martonin me djalin e familjes Shira, pasi mësuan historinë e dashurisë mes adoleshentëve. Besnik Mjeshtri thotë se djali refuzoi ta marrë vajzën duke e cënuar në nder. Në intervist për Report Televizion, nëna e Mariglen Gjonaj, 16 vjeçarit që u vran 2015, ndihet e lehtësuar që policia më në fund e zbardhi ngjarjen, por nuk beson se autori dyshuar Kristian Cenaj të ketë vepruar i vetëm. Ka përfunduar edhe raundi i dytë i regjistrimeve në universitet, ndërsa për maturantët që ende janë në pritje të degës preferuar, raundi i tretë i lë hapësirë aplikimit deri më 21 tetor. Degët e mjekësisë mbeten më të preferuara në këtë fazë, ndërsa matematika, kimia dhe fizika janë më pak të preferuarat. Presidenti FSHF-s Armand Duka në përgjigje të zemërimit të tifozëve ndaj Edirejas për disfatat e kombëtarës tha se nuk është kontaktuar deri më tani asnjë trajner tjetër për ta zëvendësuar Reja si përfundon kontrata në fund të nëntorit.